ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, ju jeni më të zgjuar se shumë njerëz rreth jush dhe nuk e mohon dot askush këtë gjë, por jo të gjithë duhet të jenë të vetëdijshëm për këtë fakt. Tani për tani duhet t'i mbani kartat afër gjoksit. Nxirreni aftësinë tuaj në momentin e duhur. Demi, se duhet të keni frikë të shpreheni se si ndiheni. Është një kohë e mirë për të treguar dashamirësinë tuaj për dikë tjetër. Fjalët janë të rëndësishme, por janë gestet e buta të dashurisë, si përqafimet dhe shtrëngimi duarve që konfirmojnë lidhjet personale. Binjakët, disa nga mendimet tuaja të brendshme po përkthehen në veprime tani dhe ndoshta nuk po e kuptoni. Gjuha juaj e pavetëdijshme trupore po i dërgon një mesazh të caktuar botës dhe mund të keq kuptohet nëse nuk bëni përpjekje për të sqaruar qëndrimin tuaj mbi një çështje. Gaforia, përpiquni të shihni gjërat me ngjyra. Optimizmi nuk i bën keq askujt. Në rastin tuaj ju keni shumë nevojë për kuraj që të kaloni disa pengesa kryesisht në raportin sentimental. Luani, çështjet e parave janë thellë në mendjen tuaj tani, edhe pse nuk ka arsye për të qenë nervoz në lidhje me financat. Ju jeni thjesht më të vetëdijshëm për realitetin e situatës suaj financiare, gjë që është shumë e mirë. Sa më saktë jeni aty ku po qëndroni tani, aq më të përgatitur do të jeni për të arritur aty ku duhet të jeni. Virgjëresha, mbani mend se njerëzit kanë kujtime shumë të gjata, prandaj investoni që ta bëni veten sa më të mirë. Tregohuni i hapur dhe kujdesuni për njerëzit të cilën gjendeni në një moment delikat, mbi të gjitha do të ndiheni shumë mirë. Peshorja, ju jeni në një fazë ku procesi do të jetë më i rëndësishëm sesa destinacioni. Në aspektin profesional, përpiquni të vendosni më shumë rregull, sepse rrëmuja do të shkaktoj pengesa në arritjen e qëllimeve. Akrepi, një mik që po përjeton disa probleme personale mund të kërkojë ndihmën tuaj sot. Nëse nuk keni informacionin e duhur, përpiquni të tregojeni neutral. Në çështjet profesionale keni nevojë për ndryshim. Shigjetari, parashikohet të jetë një ditë shumë e këndshme në aspektin e dashurisë. Mund të kaloni një paradite të bukur në shoqërinë e partnerit. Me një investim duhet të tregoni kujdes, sepse mund të mos keni garanci për sukses në këto momente. Britsjapi, sot do të përballeni me një zhvillim intrigues. A mund të jetë kjo mundësi që e prisnit? Një ftesë e papritur mund të arrijë në kutinë tuaj të postës elektronike dhe do të bëni të mirë ta pranonit atë. Ujori, pushtoni më shumë vëmendje për të mësuar se si jeni një person i shëndetshëm. Edhe nëse hani siç duhet dhe jeni vizitori i rregullt në palestër, ka akoma më shumë gjëra që mund të bëni për të kujdesur për veten. Shëndeti emocional është shumë i rëndësishëm tani. Peshqit, jeni më të mëshirshëm ndaj vetes. Nëse jeni shumë kritik, lidhur me zgjedhje që po bëni ose nuk po bëni, kush do t'ju ndihmoj të ktheheni në rrugën e duhur? Është e shëndetshme të jeni realist dhe të keni qëllime, por nuk është e shëndetshme t'i bësh vetes gjyqin çdo ditë. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në Gota News Albania.